Përshëndetje, unë sot kam vendosur me bërë reçel me boronicë. Për këtë recetë na duhet 1 kg gjys boronicë, gjys kg sheqer 500 gram, një gjys limonit ose një limon si mos dëshiret. E vendosim kusin në zjarr dhe i hedhim boronicat. Hedhim edhe sheqerin, edhe gjysën e limonit ose një limon si dëshironi. I përzim mirë dhe i lajm 20 minuta me zi që na kanë lëshu langun edhe e largojmë nga zjarri. Dhe lajm gjithë natën që të pushoj. Masi e lajmë gjithë natën, e vendosim në zjarr dhe e lajmë edhe 20 minuta tjera. E largojmë nga zjarri dhe marrim një shtypse dhe e shtypim. Marrim gjithashtu dhe 2-3 gjethe albarozet. Masi i lajmë mirë, i vendosim me i zi edhe 5 minuta, sepse mu më pëlqen në albaroza ka një shije shumë mirë dhe një aromë shumë këndshme, që i shkon shumë reçelit. Kjo mund vendoset si mas dëshirës. Masi i marrun 5 minutat, e heqim nga zjarri dhe e hedhim kavanoza. I hedhim edhe gjethet albarosi, i hedhim mbrand kavanos, se i japin një shije shumë të mirë. I mbyllim, i pastrojmë antësoret. Mirë. Vendosim kapakun, e shtrëngojmë mirë dhe i kthejmë përmys. Dhe i mblojmë me i picet dhe i lajmë derisa të ftofen. Reçeli na doli shumë i mirë, shumë i amël. Unë nuk i kam hedhur shumë sheqer, se boronicat kishin sheqer, dhe sheqeri shumë nuk më pëlqen, po ju mund t'ja hedhni si mas dëshirës. Kur bani shumë reçel dhe doni me rujt për 6 muaj ose 1 vit, duhet mi hedh sheqer ma shumë, kurse ne konsumojmë shumë shpesh dhe shumë shpejt reçelin, dhe i hedha sheqer shumë ma pak. Faleminderit për shikimin, e kaloshi një ditë sa më të bukur.